Disa thonë krejt këshillat që mi ka dhënë hoxha lokal, po edhe hoxhallar ndërkombëtar të Arabisë Saudite, Sheikh Halidit etj i kum praktiku. Më keni thonë me fal namaz me xhamat, jam falmer, kam agjëru, kam lexu Kur'an, jam largu pi harame, por prap nuk po shërohem. بعض الناس يقولون كل ما وصينا به من المشايخ. طيب هذا من أعظم الأسئلة وأفضلها الحقيقة. Kjo është pyetjeve më të mëdha dhe më të rëndësishme dhe më interesante në realitet. وأكثر الناس يسألون هذا السؤال. Dhe shumë njerëz e kanë këtë pyetje. Mirë po njerëzit të gjithë do ta kuptojnë një të vërtet madhe të rëndësishme që është piknisja e kuptimit të kësaj çështje se Allahu është ai i cili i jep mundësi njeriu me qesh apo me qa, është ai i cili e smund njeriu apo e shëron, është ai i cili domodin i jep njeriu sukses apo e dështon. Dhe Allahu është ai që çdo gjë i ka dhënë domodin caktimet e veta. Ka njeri që smundet me një smundje dhe zgjat me të smundja një ditë apo dy. E tjetri smundet me të njëjtën smundje po i zgjat me vite. E njeriu i smur këtë çka bën, domethënë prej ilaçeve që i kërkon, prej duas që e bën, prej Kur'anit që e ka dhënë, prej agjërimit që e bën, prej sadakas që e jep për të shëruar, këto janë sebepe. Kurse shkaku që do thot realizimin e shkakut e bën Allahu Dhul Xhelal. Shumë të smur mendojnë se në momentin që hoxha e vënon dorën e tij mbi kokën e smurit, se këtë smundjet e tij kanë me ju largue. Kjo nuk është e vërtetë, kjo është gabim i madh. Nëse ndodh një raste, me të parën herë që shkon te hoxha domethënë edhe shnoshet, pastaj njerëzit e përhapin këtë rast, edhe mendojnë se secili njeri që ka smundje me herën e parë që shkon te hoxha, me të parën herë ka më shëruar. Kjo është e saktë. Këto informata i përhapin ose dezinformata njerëzit të shumë smund që den u lavdru se domethënë kështë një hoxh me të parën një herë jam shnosh, ose disa njerëz që i futen këtë mejdan të rukjes me njëjtë të këqija dhe përhapin lajmërime se na jemi çash të fortë, çash sigurt që me një rukje, me dy rukje i shërojmë njerëzit. Sidomos tash me përhapjen e rrjeteve sociale, kjo punë është bërë dhe më e madhe, kanë lajmërime reklama për shembull me një gotë ujë edhe sihrit më të fortë shkatron. Edhe njerëzit këtë futen aty shohin çka po ndodh, kush qen ka ai që me një gotë ujë edhe sihrit më të fortë pe shkatreka. Dikush e ka vënë lajmërimin tjetër, domethënë 3 fjali edhe gjinin më të fortë e djeg. Edhe njerëzit normalisht e besojnë. E kështu pastaj përhapen informatat, një e përhap lajmërimin e parë, ai hoxha bën reklamën për vete, domethënë njeriu ky ismuti domethënë kërkon ilaçin edhe kështu përhapen informatat, mirë po këto realisht nuk janë informata saktë, janë dezinformata dhe njerëzit lidhen pastaj për këta njerëz për këto sebepe dhe harrojnë se duhet murit për Allahun subhanahu wa taala. Do të na kena pas raste edhe kena pas raste të shërimit për 5 minuta. Mirë, po ato raste që janë shëruar për 5 minuta kur njëherë nuk kanë peshën dhe rëndësinë, aty raste që kanë ndërlikuar dhe komplikuar edhe kanë marrë kohë më shumë. Pse ai u shëroi shpejt e këtë tjetër domethënë me gjithë kontributin më të madh që jep nuk shërohet shpejt, kjo përgjigje kësaj është kjo punë është ndër Zotit. Nuk është punë e jona, kjo është punë e Zotit. Ai si të cakton ç'është ndodhi. Mirë, po na këtu do të ndajmë një myshë me gjithë këto raste, të themi se pa marrë parasysh sa të zgjat kjo sprovë ty, përdesa ti je në pozicion të adhurimit të Zotit, duke bërë ibadete, kjo sprovë domethënë për ty është hajër, sepse të ndihmon me la gjunatet tuaja, të ndihmon me ngrit gradat tuaja, edhe është shenjë se Allahu i Madhëshëm të don ty. Pra shkak domethënë shumë është më rëndësishme si i qasemi kësaj smundje. Kush i qasen në këtë formë, atëherë nuk i duket gjatë sa ditë e javë, muaj, vite është i smur, sepse ai e kupton këtë, kjo është një dhunti prej Zotit që nëpërmes kësaj sprove Allahu ja ngrit gradat, ja shton sevapet edhe ja fshin gjunat. وأقول لكم مثل في هذا. Dhe u jap një shembull në këtë rast. Të shembull nëse vjen dikush në spital, edhe i thot mjeku, smundjen tonë nesër të operojmë nëse don, edhe do thot e kalon sprovën apo nuk bëjmë operacion më një herë, për çdo ditë që kemi në spital kena me të dhon kanë 1.000 apo 10.000 euro në ditë. Cilën rast e kishte zgjedhur njeriu? Domethënë me në spital gjatë me marr parë për ato ditë apo me hin në operacion nesër edhe me dal pi spitalit mas nesër. الله سبحانه وتعالى أعلم بعباده قد يبقي عبد من عباده في المرض. Allah është i gjithdijshëm edhe andaj shpesh herë e sprovon njeriu me kësi sprova për t'i dhënë jo me 1.000 euro, po për t'i dhënë diçka që është më e madhe se kjo. Për t'i dhënë diçka që është ndoshta më e madhe se këtë bota. Po njeriu është ignorant. Edhe zakonisht domodin nuk i kupton gjërat mirë edhe saktë. E don shërimin e shpejt megjithëse i humb ato shpërblime. E i mençur për besimtarëve i bën sabër sprovave, se e din se ato sprova i sjellin atij shpërblime të mëdha dhe fitime të mëdha. Po.
Alhamdulillah, Allah e shpërblet të për këtë. Jazakallahu khairan, Allah dhe sharh tayyib.